Pas mbledhjeve vjetore të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe grupit të Bankës Botërore të zhvilluara në Washington, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genseiko thotë se ekonomia shqiptare u vlerësua për performancën e saj, duke konfirmuar rritjen 3.5% në nivel afatmesëm. Seiko shpreh se për shkak të reformave të ndërmarra, Shqipëria ka tejkaluar problemin me inflacionin. Shqipëria e ka fituar luftën kundër inflacionit. Inflacioni është në nivelet e tij më të ulta që prej fillimit të luftës në Ukrainë. Kjo është rezultat i politikës monetare të ndjekur nga Banka e Shqipërisë, si dhe i presioneve inflacioniste që kanë ardhur nga mbiçmimi i kursit të këmbimit. Një vlerësim të veçantë, FMN dhe Banka Botërore shprehen për reformat e ndërmarra nga Banka e Shqipërisë në drejtim të ruajtjes së stabilitetit financiar në vend, si dhe puna që po bëhet për anëtarësimin e Shqipërisë në sistemin evropian të pagesave. Me kënaqësi ndam të njëjtën pikpamje që Shqipëria është në rrugën e duhur në drejtim të modernizimit të sistemeve pagesave, të digitalizimit të sistemit bankar dhe të përfshirjes në sistemin europian të pagesave SEPA. Kreditimin e ekonomisë sipas Seikos është rritur konsiderueshëm vitet e fundit me një rritje prej 17% në 2024-n, krahasuar me nivelin e vitit kaluar, duke kontribuar kështu në zhvillimin dhe rritjen e qëndrueshme ekonomike të vendit.